Ministri Greki i punve të jashme Nikos Kocias shprehu shqetësim për stabilitetin e Maqedonisë dhe deklaroi se si situata jo stabile në Shkup, në mas të madh i takon mungesës së kulturës së kompromisit dhe konsensusit. Në fjalimin e tij në ngjarjen e organizuar nga ana e lëvizjes së ideve dhe aksioneve Prato, me të cilën ai kryeson, Kocias mbrëmu përqendrua në shumë çështje. Në lidhje me Turqinë i tha se ajo është fuqi nervoze dhe se deklaratat me të cilët hidhet dyshim ndaj marrëveshjes nga Lozana fshehin tendencë për revizionizëm Në lidhje me Shqiprina i ka përsëritur 5 kushtet e konfirmuara dhe të pranuara nga anë e bashkimit e Evropian, me qëllim që Tirana të marrë datë për fillimin e negociatave inkuadruese, në një botë e cila pretendon të unë basë koordinuësit e tyre dhe ma shonda situatave kaotike. Evropa nuk i kuptonë ndryshimet ose faktin sa ardëmëria e bashkimit e Evropian, varet nga stabiliteti në rajonin më të gjërë tha kocjes. Duke kritikuar bashkimin e Evropiana i thasë unioni nuk mund të zhvillohet në mjetë për dënim, pa vizion, duke shtuar së është disancuar nga vlerat e solidaritetit. A e teksoj si dëshiron Evropë sociale me shqyëzimin e njëri u cimasë. Bashkimi Evropian nuk ka vizion dhe orientim. Ajo synon të bëhet një lloj perandorie si Roma e Re dhe nuk mund të përgjigjet në shumë kriza financiare, kriza debitore, në të tregjeve, mungesë institucioneve, rritje nacionalizmit, krize e Brexiti, marrëdhëniet e saj me Turqinë. Pjesa më e rëndësishme, Bashkimi Evropian përballet me krizën të ballafaqimit me kriza, theksoi shefi i diplomacisë greke.